Shqipria do të qel nesër në Luxemburg grup kapitullin e partë të ndersimit në mbëshkimin e Europian. Këshili Europian ka zbardur agentën e takimit ndërministror, ku do të diskutohet për sistemin gjysor të drejta themelore, drejtsin, lirin dhe sigurin, si dhe prokurimet publike e kontrolin financiar. Pas prezentimit të metodologjisë e rishikuar për negociatat e antarësimit në vitin 2020, kapituit negocjues në dahe në gjesh grupime tematike, bazat, tregui për bashkët, konkurueshmëria dhe rritja gjithë përfshirëse, agenda i gjelëbër dhe lidhje i qëndrueshme, burimet, bujësia, kohezioni si dhe mardhënjët e jashtme. Negociatat për grup grupin bazat hapen të para dhe mbyllën të fundit. Progresi në këtë grup të të përcaktoj ritmin e përgjithshëm të negociatave, që pas ndarjes nga Macedonia e Veriut, Shqipria heth në këtë mënyr një hap për para në antarësimin drejt bashkimit e Europian. Gjithshka është menduar të nisë nesër në orën 8 me hapjen e konferences në dërqe dhe hapjen e bisedimeve të bashkimit e Europian për grup kapituj themelor, dërsa në orën 9.25 të të mbahet edhe konferenca e përbashkët për mediat, ku i pranishëm do tjetë edhe Kryeministri Edi Rama.